në diçka, prej sa vitesh, ja, ai sa vjen. Prej sa vitesh jetoni tashmë në shtrat? Nuk kam dynjë. Dynjë. Më përpara keni pas punuar? Po, keni rënë afër. Ano, kikin, edhe sa kikin prap punuar. Sa ta shumë një qikë. Pra nuk dërzohën i po. Ja, ja, ja. Kujt i kërkoni ndihmë sot dhe çfarë kërkoni? Ndihmë kërkoni shtetit, shtetit, që nuk dhëmë më krajë së të gjërës. Që të pak të në bajta i dhëmë tjetër. Ndi fëjmë për qunin më shumë. A i ndo piktura, a i ndo... Ku të bajtoj piktura? Se ka të ka talent. A keni ftoft në këtë ditë? Kemi. Ja, pra, kam ftoft, për mbaloj. Kam ftoft. I te këtu, i te gëtu, i te gëtu, dhe ja.